Pajtuesi gjaqeve Pjetër Gjoka në një lidhje live me Panorama TV ka folur në lidhje me rastin e vrasjes së Lirdona Ademet në Kosovë, që porosit nga bashorti i saj Naim Murseli. Gjoka ka interpretuar kanunin duke treguar se çfarë parashikon për këtë ngjarje. Sipas tij, familja Liridonës ka të drejtë të hakmerret, ndërsa theksuesi i femrës është gjysmë gjaku. Ai tha se nëse është një grup që ka kryer krimin, sipas kanunit, të gjithë të përfshirët bien në gjak. Kanuni shprehet qartë në nenin 920, i cili cilëson se vrasja e gruas, me gjitha ato rezerva që kemi në kohët e sotme, prapse prap autori kryes së kësaj vrasje, apo ai që e ka porositur e ka. Gjaku i gruas nuk shkon gjak hupës. Kur ai zihet në flagrancë nga bashorti në marrëdhënie seksuale me një partner tjetër, apo nëse ai vritet në flagrancë kur ai kapet, shkon gjak hupës. Por ky nuk është rasti. Familja e Liridonës ka të drejtë të hakmerret, dhe familja e tij që vrau bashorti ka gjysmë gjak, sepse femra është gjysmë gjaku. Nëse është një grup, të gjithë bien në gjak. Kanuni thotë qartë, nëse merr pjesë në një vrasje në grup dhe zbulohen të gjithë bien në gjak. Minimalja, familja Murseli duhet të respektojë rastin, familjen e të ndjerës dhe jo të flasë dhe të mbështesin djalin e tyre, tha Pjetër Gjoka. Pyetja se çfarë ndodh me familjen e Murselit sipas kanunit për këtë ngjarje, pajtuesi i gjaqeve tha se ditët e para i merr në mbrojtje policia, pastaj duhet të ruhen dhe të fshihen vetë. Si praktikë që zbatohet kudo, në ditët e para duhet të jetë policia, por më pas kanuni shpreh se ai duhet të fshihet vetë. Ata duhet të dinë vetë të fshihen. Babain e Naimit e kam parë deklaratën, ai tregon pendes dhe keqardhje, por nuk mjafton, duhet të shprehet më qartë dhe mbi të gjitha të heshtë. Mua Naimi më duket njëri kompleks, duhet të thosha problematik, një vrasës gjak ftohtë para gruas, thaj.